Fshati Kuç, i cili gjendet vetëm 3 km larg Bilishtit, ndodhet në një situatë tepër të vështirë ku të gjithë të rinjtë janë larguar. Ndërkaq, edhe ky fshat, si të gjithë fshatrat e tjerë në Shqipëri, po preket shumë nga shpopullimi. Në shumicën e dyerve të fshatit Kuç të Bilishtit shikon vetëm dryna. Familjet që më herët jetonin në to janë larguar në emigrim për një jetë më të mirë. Vetëm 3 km nga qendra e qytetit të Bilishtit, Kuçi ka qenë dikur një ndër fshatrat më të populluar të krahinës së Devollit. Nga 100 familje që kanë qenë dikur, sot aty jetojnë vetëm 40. Shumë prej këtyre familjeve përbëhen vetëm me të moshuar, pasi të rinjt sipas tyre kanë ikur, për shkak se nuk kanë mundësi punësimi, sidomos për ata që arsimohen. Tani s'ka më pak fëmijë janë. Me për ata që janë s'dilet me punë me ato, nuk u kemi të ardhur e fare me të situatë gjeshtë. Ku ka ndikur, në që vendi? Po ja, shtetit ka ndikur, në emigrim Gjermani, Kroaci, Greqi, në të shumëtit në qytete, brenda Shqipërisë, të gjithë të rinjtë që dalin me shkolla, asnjë s'kthehet në fshat, që jetojnë. Kush ka mbaruar shkollën e lartë, asnjë s'kthehet në fshat, s'kanë ku të punojnë. Vetëm kopshi, si ndërtesë është, po s'ka fëmijë, 4-5 fëmijë janë në kopsh. Ndërsa në shkollën e fshatit kanë mbetur vetëm 9 fëmijë, sektori kryesor ekonomik i Kuçit është bujqësia, por edhe ajo, thonë ata, nuk është mbështetur nga shteti. Ka nikur fëmijët, unë kam dydim, i kam në Tiranë, punojnë në mobilje, ishin këtu mirin 300.000 leka, atje ikë në për një jetë më të mirë në Tiranë. Punojnë për vetën e tyre, më ndihmojnë në mua. Që do bëjmë me një lopë? Me 500 leka, 400 leka tash i qumshi. Ja, ai shikoi, biri i fshatit anë mban ti, rri një orë këtu, ose dy orë, gjerë morën 5 ti, 6, 30 me darkë, po gjetëm shumë se 5-6 vetë apo. Sa fëmi ka fshat? Ta shu, shikoj shtë pitjo, me kyqë. E shkon edhe 300-400 anë ti? Me kyqësh. Gjitha këto janë me kyqë. Ska me, ikne, tërë të rindë. Mes problematikave të shumta në fshat, i shtohet edhe mungesa e ujit të pishëm, ku gjatë verës vjen vetëm 2 orë në ditë.